Reagon Arber Hajdari në profilin e tij në Instagram për dasmën madhështore të ndodhur në Big Brother VIP Albania mes çiftit Luiz Ejllit dhe Kiara Tito Ejllit. Ndërkohë ditën e sotme një dasmë shumë e bukur po zhvillohet në ambientet e Big Brother VIP Albania, ku këngëtari që performon live për çiftin ton të dashur është pa diskutim Altin Shira. Këngëtari që Luizi ka dashur të ketë në dasmën e tij, miku dhe kolegu i tij, ka ardhur në ditën më të rëndësishme të Luizit dhe Kiarës për t'i kurorëzuar ata. Pa diskutim mund të themi gjithashtu se ata janë mbledhur në oborrin e shtëpisë së Big Brother VIP Albania për të festuar, kërcyer dhe të kurorëzuar dashurinë e tyre. Të gjithë prisnin edhe puthjen më të famshme, e cila sapo ndodhi. Kiara dhe Luizi tashmë zyrtarisht burrë e grua në Big Brother VIP Albania.